Personat që konsumojnë marrëdhënie seksuale janë persona që në shikim parë japin një pamje shumë më pozitive. Janë të mbushur me hormone, hormone të kënaqësisë që lirohen gjatë marrëdhënies dhe sidomos pas kalimit në orgazëm. Të dy sekset, të mashkullit dhe femrat. Kurse insistimi që me dallu dikon që s'ka pas marrëdhënie seksuale gjatë, është një insistim i pabazuar shkencërisht, po ekspertët e dallojnë pak në bazë të sjelljeve, në bazë të bisedës, në bazë të nejës që e bojnë, janë zakonisht ata që s'konsumojnë marrëdhënie seksuale të rregullta, janë më të frustruar në bisedë. Në pamje nuk e kanë atë shkëlqimin, nuk e kanë atë kënaqësinë që e rrezatojnë personat që kanë marrëdhënie të rregullta seksuale. Duke qenë të pakënaqur seksualisht, nejën, bisedën, dukjen e kanë pak më ndryshe prej personave tjerë. Jo gjithkush mundet me dallu një person që ka kryer ose s'ka kryer marrëdhënie seksuale, po për neve ekspertëve as na nashta jo 100%, po në 70% muj me konstatu që dikush ka mungesë të marrëdhënieve seksuale, edhe muj me konstatu që dikush është i përmbushur në aspektin seksual. Pra, të dyja, edhe ata që s'kan bo, edhe ata që s'kan bo, dallohen në dukje pak, po sidomos dallohen në karakterin e tyne, në ekspresionin, shprehjet që i bojnë biseda dhe në marrje të vendimeve. Marrje të vendimeve të ngutshme, marrje të vendimeve në gjendje të frustrume, zakonisht janë specifika ose karakteristika të atyne personave që s'kan konsumu ose rrallë konsumojnë. Na për ditë i shohim edhe nëpër media, edhe i shohim nëpër biseda të zakonshme, njerëzit që shprehen ndryshëm, po pak kujt i shkon mendja që ai person mundet me pas mungesë të marrëdhënieve seksuale. Kohëzgjatja e një marrëdhënie seksuale është e padefinume. Ajo çka dihet në shkencë është minimumi sa quhet marrëdhënie ose sa quhet ejakulim i parakohshëm, por nuk ka përkufizime se sa është e dëmshme nëse bëhet shumë. Në parim, një marrëdhënie seksuale optimale është ajo që zgjat 5 deri 7 minuta. Për disa çifte mundet me u kry për 2-3 minuta dhe është e mjaftueshme që të dytë me pas një orgazëm të mirë në atë periudhë kohore, ka persona tjerë që e shtyjnë 10-15, diku 20 minuta llogaritet që është e mjaftueshme për një çift me e konsumue ose me qenë kohëzgjatje marrëdhënie seksuale. Tash, a ka çifte që e zgjasin më shumë? Pashmangshëm që ka. Ka çifte që bëjnë marrëdhënie seksuale me orë. Disa tjerë bëjnë me ditë. Normal, jo të kohën të penetru, po penetrojnë, bëjnë diçka, angazhohen prap në ato marrëdhënie seksuale dhe duke qenë se rrinë gjatë marrëdhënie seksuale, nëse kanë edhe orgazma të shpeshta, të ritë munden me pas edhe ejakulim shumë të shpesht, është evidente që munden me pas një farë lloj dehidrimi, se marrëdhënia seksuale është aktivitet i rëndë fizik. Në aktivitet të rëndë fizik ka djersitje, ka angazhim, ka lodhje të muskujve, ka lodhje të sistemit nervor psiqik dhe munden me u ardhë në një situatë që me u ndi t'lodhun edhe t'raskapitun. Ka raste shumë më ekstreme, kur njerëzit që angazhohen me marrëdhënie seksuale të tejzgjatura, për shkak të angazhimit të rëndë fizik, munden me pas mbingarkesë zemrës dhe munden me vdek gjatë një marrëdhënie seksuale të tejzgjatur, të mundimshme edhe pa konsumu asnjë lloj bari. Prandaj ajo sa është e mjaftueshme dhe sa duhet me zgjat është çështje e çiftit. Secili individ kur bashkohet me individ tjetër e bën një çift dhe e kryen një marrëdhënie seksuale unike me atë çift. Nëse njëri nga këta dy e ka një partner tjetër, është e pamundur me kry marrëdhënie seksuale njëjtë qysh ka kry me atë personin tjetër atje. Edhe në kohëzgjatje, edhe në cilësi, edhe në mënyrë të pozicionimit ose në mënyrë të bomit seks apo të vendit. Prandaj shumë është personale, shumë është çështje që çiftet e zgjidhin ose e përdorin. Ka raste kur çiftet konsumojnë alkool, e kanë marrë një shtëpi vikendi ose kanë dalë dikun për vikend dhe janë nis me qëllim që me bo marrëdhënie seksuale gjatë krejt vikendit. Dhe ata pashmangshëm që edhe raskapiten, edhe dikur ajo marrëdhënie seksuale kur bohet e gjatë, bohet normal e mundimshme, nganjëherë bohet edhe dhimbshme nëse s'ka mjaftueshëm lubrifikim dhe si pasojë mundet me qenë fundi nganjëherë edhe jo i mirë për të dy ata individ që angazhohen në marrëdhënie të tilla. Në shkencë njihet si marrëdhënie seksuale që zgjat mjaftueshëm, marrëdhënia që përfundon me orgazëm të dy partnerëve. A është 2 minuta, a është 5, a është 20, është çështje e secilit çift.